Ndërkohë që në një informacion të sekondave të fundit që sapo merdi Leftian, Sajmir Tajri është liruar për probleme shëndetësore nga ana e gjykatës së Elbasanit, por duhet theksuar dhe një detaj, në një moment Sajmir Tajri ka pasur edhe probleme shëndetësore dhe për një periudhë kohë ka qëndruar në spitalin e Burgut për shkak të një rrëzimi që ka pasur në ambientet e Burgut gjatë kohës që ka qenë edhe në ajrim dhe për këtë arsye duhet theksuar që Sajmir Tahiri deri në këtë moment që ne po flasim së bashku duhet do vazhdoi tashmë të fitojë edhe betejën për sa i përket gjithë pjesës së mbetur, ndërkohë që do të vazhdoi të qëndrojë në masën, le themi, një farë lloje mas sigurimi arrest në shtëpi si një lloj dënimi alternativ.